Dhoma e tregtisë dhe industrisë në Tiranë vlerëson të padrejtë iden për shtetëzimin e pikave të basteve. Kreu i këtij institucioni deklaron se sipërmarrja private duhet të funksionojë në bazë të iniciativës së lirë dhe nuk duhet të monopolizohet. Nuk mendoj që jam për një centralizim apo për një kalim shërbimi në duart e shtetit. Sepse për aq kohë sa është një sipërmarrje private, duhet të jetë një sipërmarrje që të ushtrohet në zbatim të gjithë rregullave dhe procedurave që njohin ligjet më të mira të vendeve të zhvilluara. Dhe ndërkohë që nuk mendoj që duhet të mohojmë të drejtën e iniciativës lirë në këtë sektor për asnjë lloj arsye. Për jakën një zgjidhje që do të kënaqte edhe kundërshtarët e vendimit të qeverisë, do të ishte zhvendosja e lojrave të fatit në periferi. Shumë rëndësishme që të hiqen dhe të pastrohen poshtë pallateve, sepse realisht janë mbushur të gjithë lagjet me pika bastesh, me lojra fati, me lojra elektronike, të cilat janë kthyer një shqetësim real për qytetarët shqiptarë. Sipas amendimit të miratuar në ligj në Komisionin e Ekonomisë, edhe pse pikat e basteve do të mbyllen në 31 dhjetor, shteti do të marrë të drejtën për t'i organizuar, zhvilluar dhe ndërmjetësuar.